Shikues të nderuar, ju përshëndes për motive ende të panjohura, mbrëmë është të therur për vdekje një mjekam i cili punonte në Poliklinikën Zhelezar në Shkup, nga MPB dhe Prokuroria Publike thonë se trupi i pajet është gjetur në veturën e ti nga djali i viktimës. Në lidhje me këtë rast, kanë reaguar shoqatat e mjekve të cilët kërkojnë zbardhjen urgjente të rastit. Mjeku 67 vjeçar me iniciale AT është thirrur për vdekje në orët e vona të ditës së djeshme. Akti i vrasjes është kryer në parkingun afër Poliklinikës Zhelezara, ku ende qëndrojnë në tokë gjurmët nga gjaku i derdhur. Pas kryerjes së ekspertizës në vendin e ngjarjes nga organet kompetente, vetura ku është gjetur trupi i pajet i mjekut është larguar dhe është marrë për ekspertizë nga organet hetuese. Motivet e vrasjes mbeten ende të panjohura për opinionin. Trupi i pajet i mjekut është gjetur nga djali i tij, i cili më pas ka paraqitur rastin në polici. Më 21 mars 2024 në orën 23:09 minuta në SPB Shkup, është paraqitur se në veturën personale Kia me tabela të regjistrimit të Shkupit në parkingun para ish klinikës Zhelezara është gjetur atë 67 vjeçar nga Shkupi me plak therëse në trup. Sipas paraqitjes, ajo është gjetur nga djemtë e tij, të cilët kanë filluar ta kërkojnë pasi nuk është kthyer nga puna në shtëpi. Një mjek i ndihmës së shpejtë mjekësore konstatoi vdekjen. Ekspertizë në vendin e ngjarjes ka bërë edhe Prokuroria Publike, prej ku kërkuan që trupi i pajet të dorëzohet për autopsi. Prokurori Publik dha urdhër për autopsi, si dhe urdhër për mbledhjen dhe analizën të gjitha gjurmëve të gjetura në vendin e ngjarjes dhe për sigurimin e incizimeve nga videombikëqyrja, po ndërmerren veprime për zbardhjen e ngjarjes. Ndaj këtij rasti kanë reaguar edhe shoqatat e mjekve. Oda e mjekve dënoi rastin e mjekut dhe kërkoi nga organet kompetente zbardhjen urgjente të rastit. Theksojmë se nuk duhet të tolerohet asnjë lloj dhunës në shoqëri, sepse dhuna nuk është mënyrë adekuate në të cilën zgjidhen problemet. Theksojmë kërkesën publike që institucionet kompetente të veprojnë urgjentisht për këtë rast dhe të ndërmarrin të gjitha masat e nevojshme për të konstatuar rrethanat në të cilat ka ndodhur ngjarja dhe rrjedhimisht gjetjen e autorit e sankcionimin e ti. Ndërko nga shoqata e mjekëve am privat paralajmruan se të hënën, nga ora 12 deri në orën 16, do të ndërpresin punën e tyre si shenjë revolte ndaj vrasjes së mjekut, i cili po ashtu punon të mjek am në Poliklinikën e Zhelezarës. Deri më 24 mars, kandidatët për president nuk kanë të drejtë që të zhvillojnë më shumë se një ngjarje publike dhe të shpenzojnë para për fushat nga llogaria bankare e fushatës, të cilën e kanë dorëzuar në KSZ. Këto kushtëzime pasojnë nga ndryshimet e fundit të kodit zgjedhor. Ndërkohë, më 28 mars, në KSZ do të mbahet shorti dhe do të prezantohet pamja e fletëvotimit. Pas konfirmimit të kandidatëve për president nga Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve, tani sipas ndryshimeve të fundit të kodit zgjedhor, kandidatët deri në fillimin e fushatës zgjedhore më 4 prill nuk mund të shpenzojnë mjete nga llogaria e transaksionit të destinuara për fushatën zgjedhore dhe pjesëmarrësit në zgjedhje kanë të drejtë të organizojnë vetëm nga një ngjarje publike për promovimin e listave të tyre të konfirmuar dhe të kandidatëve si dhe programeve zgjedhore. Nenin 69 i kodit zgjedhor thotë se fushata zgjedhore konsiderohet tubim publik dhe ngjarje të tjera publike të organizuara nga pjesëmarrësit në fushatën zgjedhore, ekspozimi publik i postereve, prezantimet video në vende publike, prezantimi zgjedhor në media dhe në internet, shpërndarja e materialeve të shtypura dhe prezantimi publik të kandidatëve të konfirmuar nga organet kompetente zgjedhore dhe programeve të tyre. Ndërsa në paragrafin 2, thuhet se fushata fillon 20 ditë para ditës së zgjedhjeve dhe në rrethin e parë dhe në rrethin e dytë të votimit, fushata nuk duhet të ketë 24 orë para ditës së zgjedhjeve dhe ditën e zgjedhjeve e cila është ditë heshtje. Parashtruesi i listës, përkatësisht kandidati, mund të paraqesë ankesë për mos respektim të dispozitave të këtij neni, ndërsa Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve është i obliguar që në afat prej 72 orëve t'i hetojë pretendimet të veprojë sipas ankesave të paraqitura dhe të sqarojë vendimin e tij në të. Kundër vendimit të KSZ-s, ankuesi ka të drejtë të paraqesë padi në gjykatën administrative në afat prej 48 orëve nga pranimi i vendimit. Gjykata administrative është e detyruar të marrë vendim rreth në 72 orëve nga marrja e padisë. Dje Komisioni Shtetëror Zgjedhor konfirmoi kandidaturat për president të Republikës së Maqedonisë së Veriut për zgjedhjet e 24 prillit. Në këto zgjedhje, qytetarët do të kenë mundësi të votojnë për 7 kandidatë dhe atë, Bujar Osmani nga VDI,
Arben Taravari nga Vlen, Stevo Pendarovski nga LSDM, Gordana Siljanovska Davkova nga Vomro Dopomene, Stevci Akimovski nga Grom, Maxim Dimitrievski nga Partia Znam, dhe Biljana Vankovska Cvetkovska nga Levica. Numri rendori kandidatëve dhe pamja e fletvotimit do të dihet më së vonë, deri më 28 mars, kur duhet të mbahet shorti në KSZ. Vëmëro të pëmëne dhe LSDM po zhvillojnë betejë të ashpër për kandidatët e tyre presidencial, nga opozita Maqedonase thonë se presidenti aktual Pendarovski ka përgënjeshtruar veten e tij pasi ka pranuar se edhe pas ndryshimit të qeverisë, vendi do të vazhdojë rrugën evropiane. Nga LSDM akuzojnë Vëmëron se gënjen kur thotë se ka mbledhur në nënshkrime për kandidatën Gordana Siljanovska Davkova. Partit më të mëdha Maqedonase vazhdojnë përplasjet e tyre rreth kandidatëve për president. Nga Vëmëro DPMN akuzojnë presidentin aktual i cili me mbështetjen e LSDM-s do të garoj edhe për një mandat se ai përgënjeshtron vetveten. Sipas Vëmëros, Pendarovski tani e pranon se edhe pas ndryshimit të qeverisë, vendi do të vazhdoj rrugën e tij europiane. Pendarovski po përpiqet të imponoj narrativin se vetëm ai dhe LSDM kanë qenë opsion pro-evropian dhe se nëse nuk do të ishte në pushtet, integrimi evropian do të dështonte, por vetë Pendarovski nuk e beson këtë retorik në një moment dëshmërie të cilën rralle ka pasur, ai pranon se edhe me ndryshimin e qeverisë, Maqedonia nuk do të devijojë nga kursi i saj evropian dhe integrimet evropiane do të vazhdojnë. Shumë faleminderit Stevo së sinqert i cili më së miri përgënjeshtron Pendarovskin, i cili tani po përpiqet të shpif për Vëmëro DPMN. Dërsa nga LSDM, akuzojnë Vëmëro DPMN se ka mashtruar, pasi nuk ka mbledhur as pak në nënshkrime për kandidatën e saj, Gordana Siljanovska Davkova. DPMN u mbur me pompozitet në konferenca për shtyp se kishin mbledhur në nënshkrime për pak kohë dhe më shumë se çduhej, por doli që nuk ishte kështu. DPMN gënjeu sërish qytetarët, siç falsifikojnë anketat, kanë tentuar të falsifikojnë edhe mbledhjen e nënshkrimeve. Meqense nuk kanë mbledhur në nënshkrime të vlefshme për kandidatin e tyre, DPMN-ja ka dërzuar kandidaturën në KSZ me nënshkrime të deputetëve dhe jo me nënshkrime të qytetarëve. Tasevska nga LSDM thot se pas kandidaturës së Stevo Pendarovskit qëndruan 22.429 qytetarë, dërsa pas Gordana Siljanovskës vetëm 40 deputet të DPMN-s. Ministri i Punëve të Brendshme Pançetoshkovski njoftoi se gjykata administrative ka anuluar 3 vendime të qeverisë me të cilat paraprakisht ishin anuluar vendimet e ministrit të Brendshëm që vjen nga radhët e Vëmëro DPMN-s. Për miratimin e këtyre vendimeve kishte pasur mosmarrveshje paraprakisht mes tij dhe zëvendës ministrit plotësues. Gjykata administrative ka anuluar 3 vendime të qeverisë me të cilat janë anuluar vendime që i ka miratuar ministri i punëve të brendshme nga radhët e Vëmëro DPMN-s Pançetoshkovski. Vendimet e gjykatës i ka publikuar Toshkovski në profilin e tij në Facebook, kushtoi se vendimet e tij janë anuluar në mënyrë të paligjshme. Bëhet fjalë për 2 zgjidhje për formimin e komisioneve të caktimi dhe 1 telegram për zbatimin një shpallje të brendshme për plotësimin e vendeve të lira të punës në MPB të miratuara nga ana ime, dërsa të cilat u analuan në mënyrë të paligjshme nga ana e qeverisë. Duke elaboruar vendimin e marrë, Toshkovski theksoi se sipas vendimit të gjykatës, qeveria gjatë miratimit të vendimit që janë objekt i padisë ka shkelur rregullat e procedurës së rregulluar në nenin 48 nga ligji i qeverisë. Në rast të mos marrveshjes mes ministrit dhe zëvendës ministrit shtesë në MPB, që del nga njoftimit e dorëzuar të zëvendës ministrit shtesë në lidhje me atë, nëse aktet e lëndës janë miratuar nga ministri paraqesin çështje juridike, financiare dhe kadrovike, që ka të bëjë me organizimin e zgjedhjeve. Qeveria ka nisur vlerësimin e ligjshmërisë, dhe pse ka qenë obliguar të drejtojë palët që këtë çështje kontestuese ta zgjedhin para Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve, e cila është obliguar që në afat prej 24 orë të miratojë vendimin. A i më tika shtuar se si pas gjukatës, KSZ-ja është organi i vetëm kompetent që mund të konstatoj nëse akti është në grupin e akteve që miratohen nga zëvendës ministri shtesë në MPB. Kyçja në frontin evropian, zgjedhjet 2024, paralajmërimet për ndikimin rus dhe betejë me opozitën shqiptare ishin tema diskutimi në klan debatin e mbrëmshëm me kreun e lëvizjes Populli Skënder Recepi.
Vendimi për të bashkuar në frontin Europian për lëvizjen popullit të Skënder Recepit erdhi për shkak se vendi duhet të jetë përpara proceset eurointegruese që garantojnë ardhmëri europiane dhe stabilitet. Sipas Skënder Recepit, BDI-ja mbetet faktori kyç në skenën politike në vend, ndaj ky koalicion, sipas tij, është i duhur për vendin. Analiza jone kuvendit qendror është që përsëri BDI-ja mbetet faktor më rëndësishëm dhe më primar për vazhdimin e rrugtimit politik me gjitha sfidat që e presin, jo vetëm shqiptarët, por edhe Maqedoninë e Veriut në të ardhmen. Do thot, për në shkaj dy këtyre krahasimeve, ne si Kuvend Qendror i Lëvizjes Populli, e zgjodhëm që t'jemi pjesë përbasht me BDI-n e cila për shkaj gabimeve, përsëri në shumë pika është shumë larg përpara gjithë opozitës së bashkuar. Sipas Recepit, opozita shqiptare po mbrohet nga VMRO, DPMN-ja dhe Emajta, e sipas tij, kjo nuk i bën nder kësaj opozita. Subjektet politike shqiptare pas një dyshim gjitha, qoftë që këtë fronti Europian, qoftë ajo opozitar, janë pro-Europës, pro-rrugtimit bashkimin Europian. Asnjëherë s'janë deklaruar kundër saj, edhe nuk besoj që do të deklarohet ndonjëri prej tyre. Atë që e thash më herët, se rrugën ata e shojnë në për një prizme të fuqizimit një vëmëros nesër dhe në përmjet vëmëros do arin tek integrimit europiane. Për fatkeq, vëmëroja dhe resot është dëshmuar që dinat prizm të luhate si pas interesave lokale dhe personale tyre dhe kjo luhatje apo kjo devim i asaj rrugës fatkeqësisht mund t'ja ndryshoj rrugën edhe frontit opozitar. Si pas Skënder Recepit, ndikimi rus po përpiqet të ushqejë një konflikt në vend që në domino efekt të shtrihet edhe në vendet të tjera. E pikërisht për këtë, si pas ti, nuk ka alternativ tjetër për sigurinë e vendit, përveç antarësimit në bashkimin Europian, e për këtë duhet të kultivohet një frym miqësore me shtetet antare. Edhe një emision debativ i shtohet skemës programore të Klan Maqedoni, çdo të martë dhe të premte, Debat Plus me Ermal Pandurin, do trajtoj temat të aktualitetit politik në vend. Sonte i ftuar është kreu i PDSH-s Mendu Thaçi, përballë analistëve Nuri Bexheti, Lirim Mehmetaj dhe Imer Mushkolaj. Debat Plus me Ermal Pandurin vjen edhe në Klan Maqedoni, duke filluar nga sonte në ora 20, për çdo të martë në ora 20:30 dhe çdo të premte, emisioni Debat Plus do të trajtoj ekskluzivitete, tema të ndryshme, të thëna e të pathëna, lidhur me zgjedhjet e dyfishta në vend. Mirëmbrëma, shikues të nderuar, është ky edicioni Debat Plus, edicioni më i ri, i fundit për këtë javë në televizionin Dukagjini, ndërkohë nesër do të shihemi në Klan Maqedonia. Sonte në Debat Plus, kreu i PDSH-s, Mendu Thaçi, do të përballet me panelistët më me zë në kësi formatesh televizive, me profesorin Nuri Bexheti dhe analistët nga Kosova, Lirim Mehmetaj dhe Imer Mushkolaj. Ky është vetëm fillimi. Debat Plus dhe Ermal Panduri, me tëftuarit në studio, do të sjellin një jafë ndryshe të trajtimit të temave aktuale politike. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka publikuar pamjen e të cilat të thotë se shihen njësitë speciale të ushtrisë së Serbisë në kufirin ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, më saktë në afërsitë e fshatit të Banje të Zubin Potokut. Ka reaguar edhe pala sërbe, cilat thotë se janë patrullime të rregullta, ndërsa KFOR-i ende pa përgjigje. Këto pamje të publikuara nga kryeministri i Kosovës Albin Kurti ku shihen njësitë speciale të ushtrisë së Serbisë janë në kufirin ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, në afërsitë të fshatit Banjë të Zubin Potokut. Në një status në Facebook, kryeministri ka thënë se lëvizjet të ngjashme janë regjistruar edhe në fshatin Osljare të Bujanovcit. Jemi të vetëdijshëm se forcat e armatosura të Serbisë janë duke realizuar stërvitjet e rregullta dhe ato janë duke i përdorur si pretekst për të shkaktuar provokime të qëllimshme në afërsi të kufirit me Kosovën. Jemi duke vëzhguar me kujdes se ato do përpiqen të kalojnë kufirin, gjersa edhe ky afrim i automjeteve të tyre ushtarake nuk është normal. Ndërko ka reaguar sekretari i shtetit në Ministrinë e Mbrojtjes Serbisë, Nemanja Starovic, i cili ka thënë se ato patrullime ishin të rregullta.
Alarmizmi i pabasi shërben shumë mirë qëllimit të Kurtit, pasi shpërqendron vëmendjen nga vuajtjet e popullit serb në ngrushtin e tij të hekurt dhe përshkruan Kosovën si viktimë të ndonjë pushtimi të imagjinuar që nuk ka ndodhur dhe nuk do të ndodh kur. Për të përsëritur edhe një herë, me zë të lartë dhe qartë, forcat e armatosura serbe nuk kanë hyrë kur në territorin e Kosovës pas vitit 1999 dhe nuk do të hyjnë kur, derisa të lejohet nga KFOR-i, siç parashikohet në rezolutën 1244 të OKB-s. Ndërkohë KFOR-i ende nuk është përgjigjur lidhur me këtë çështje. Para pak ditësh, presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić e ka paralajmëruar perëndimin se nëse e zgjedhin Kosovën para Serbisë, do ta presin në momentin më të mirë të mundshëm të shfrytëzojnë rastin, duke aluduar për ndërhyrje në Kosovë. Këtu të ndëruar të lëshkuese, përmbyllim këtë edicion informativ, ju faleminderit që në ndoqët dhe natën e mirë.